duhet të dalojmë një gjë. Prova është një gjë, mjetet e kërkimit të provës janë një gjë tjetër. Mjeti i kërkimit të provës është instrumenti që të çon te prova, por nuk është provë në vetvete. Përgjimi është mjeti i kërkimit të provës. Nuk është prova. Pa fakti që është përgjuar nuk do të thotë që është provë që ky do të dënohet. Por indiciet që merren nga përgjimi duhet të kryqëzohen dhe të dokumentohen me prova. Në rregull, ta shpjegojmë për qytetarët. Pra fakti që është përgjuar nuk do të thotë që ka provë. Duhet që ato që përgjohet të dokumentohen, të gjen detrat. Të gjen në kopësitë. Fakti që tet praktika janë, do të thotë që për te mjetit kërkimit provës është shkuar edhe te prova. Logjikisht, se po janë shmendur pastaj me gjyqtar e prokuror, po ka kaluar një filtër, ka kaluar për mas sigurimin në gjykat. Iku kjo e para. E dyta, unë mendoj që ka dy qasje sot në Shqipëri. Ka qasjen e atyre të cilët kanë qenë pjesë e korrupsionit në Shqipëri dhe që mundohen ta mbrojnë me çdo çmim, duke relativizuar ata që janë vjedhur. Ka dhe qasjen e atyre të cilët ndihen të vjedhur, të shtypur, që ushmar jeta e prindërve, jeta e tyre dhe po kërcënohet të umeret dhe jeta e të ardhmes së fëmijëve të tyre, dhe që kërkojnë të përballen dhe që shpesh trajtohen si populistë. Të jesh me popullin është krenari. Të jesh, a do më lësh mua ta mbaroj këtë? Po të lë, po të lë, po. Do të thotë ke për veten. Po. Të jesh me popullin, jo për me veten, jo, me të gjithë ata që janë ja e kanë me men. Me të gjithë ata që mundohen të jenë anën e së drejtës. Unë nuk e dëgjova as veten, po më dëgjua ju, ma konfirmoni, as zotrin këtu, i bënin gjyqin dhe të thoshin zoti Beqja, maskaraj është fajtor. E tham gjën e këtë? E tham gjën e këtë. Jo, the kush i ka vjedhur? Patjetër, kush i ka vjedhur parat këtu, zonja? A janë vjedhur parat këtu? Po që janë vjedhur këtu e din. Po atëherë kush i vodhi? Ai bujku në fush apo ai blegtori në mal? Kush i vodhi? I kanë vjedhur ata që kanë qenë në qeverisje. Gishtin se kush e ka vjedhur nuk e vëmë ne këtu. Gishtin e vë prokuroria dhe çe kanë në fund e godet gjykata. Tani ne këtu kemi të drejtë të kërkojmë që kjo të bëhet. Tani unë dëgjoj, po më thoni një arrestim ju mua, ose një mas sigurimi që është bërë nga spaku në këto dy vite, që nuk kanë dalë dhe kanë thënë, këta është keli ligjin e bëjnë shku e bëjnë këshu, një. Po një mos e, po kush është pastaj fajtori në këtë vënd, ose për të gjithë kjo thuet? Po për të gjithë kjo thuet, mo? Po meri emisionet që ke bërti të gjitha, po më gjede një emision, një të vetëm, që ka dakordësi të plot në opinione, që të thuet që po, këtu spaku ka të drejt, unë të kërkoj falje. Dhe kjo është, jo, kjo është normale. Sepse është normale të ketë mendime të ndryshme. Ajo që s'është normale, është kjo që do të them unë tani. Ajo që s'është normale është fakti që ata që e kërkojnë drejtësi në këtë vend, të trajtohen dhe të sulmohen si njerëz të cilët kërkojnë të bëjnë vota nga kjo. Gjojozë. Jo. Jo, pa ta mbaroj unë. Okej, okej, mbaroj. Unë i dëgjova të gjithë, pse e ke këtë tendencë? Jo, nuk e kam tendencën. Pse më ftove pastaj? Kot kot. Nuk kam tendencën të dëndër. Po për çfarë? Po thjesht doja të flas më. Shtoja, ta bëjmë diskutim, prandaj doja ta shpërndaj. Pse se bën diskutim kur flasin të tjerët e bën vetëm kur flas unë? Po tentoj unë shkreta, po s'po. A kjo do të thotë që unë jam më demokratik dhe më i respektueshëm. Dakor, të lash. Unë përderisa të ftoj kam respekt dhe konsiderat. Po ju po duhet të më lësh ta mbaroj mendimin. Okej, okej, përfundoj. Pra ajo që po thosha është që në këtë vend mund të jetë populizëm të thuash që s'ka ilaç në spitale. Dakor, unë jam populist, e them. Jam populist, jam. Krenar i madh, populist krenar. Nëse është populizëm të thuash që janë mbyur 40% e shkollave në 15 vitet e fundit, jam krenar, jam populist. Nëse është populizëm të thuash që ata fermerët atje marrin 0 lekë në subvencionet, sepse subvencionet dhe ato që jepen merren nga oligarkët që pasi u bën oligark në ndërtim duan të kapin dhe bujqësinë. Jam krenar më të jem populist. Më fal më. Nëse të thuash, jemi të begjë, nëse të thuash, po nëse të kërkosh të bëje drejtësi përmes institucioneve, më keni parë ndonjëherë mua ju të akuzojnë ndonjërin në kështu lart e poshtë? Keni parë ndonjëherë të hedhë ndonjëri të vezë fytyrës, mjeu e ta dalë ta gjuajë me gurë apo ta përçudnoj? Keni parë të merren me familjen e ndonjërit mua nga këta ju? Ë? Asnjëherë. Por, që ne t'i dalim në mbrojtje strukturës posaçme, e cila po bën një luftë, mund të ketë gabime, orë, ju mendoni që po unë para një muaj i rash fuqishëm, po duhet bëjnë e më shumë, po tani që të bëjmë ne, të gjithë t'i sulmojmë ata,
E ke fjalën për Spakun. Po pse more duhet i sulmojnë të gjithë more? Nëse kanë një gabim do ta korrigjojnë apelin më. Nëse kanë gabim tjetër gjykata e lartë. Pse more nuk e thatë ju që kur u kap Zoti Maltezi dhe ju dha mas sigurimi arrest në burg, të gjithë bu. Kur e korrigjoi apelin dhe e la arrest shtëpie, nuk dëgjova ndonjë të thoshe, "U ja apeli e korrigjoi." E kemi diskutuar. Jo, fare se keni diskutuar. Fare. Jo, mundojeni një strukturë të gjeni vetëm të këqijat. Po ka edhe ajo të këqija. Unë jam i bindur që edhe ajo strukturë ka njerëz të ndikuar politikisht. Por, të lutem, ne jemi të dënuar si shoqëri që të kërkojmë ta mbështesim atë strukturë për ta çuar përpara këtë gjë dhe të kërkojmë që në vetë atë strukturë ata që janë ndikuar politikisht të evidentojnë dhe të dalin nga ajo strukturë. Po dhe fakti që ti godasim me ata tërkohës, po dalim se njerëz janë vetëtarë, shkujtoni ju, po kanë familje vetëtare. Po njerëz janë vetëtare që do të thonë unë di koka, më fal. Më fal, më fal. Unë di koka ata kur ne flasim që duhet të dënohet korrupsioni dhe nuk unë di koka ata kur Zoti Manjani u bie atyre nga mjezi dhe nda.